Në 6 janar, ditën kur një tur me dhunshme sulmoj Kapitolin, Marco Kepi, mbështetës i presidentit Donald Trump nga New Yorku, ishte në Washington. E interpretoj si një gjoa shumë skandaloze, dhe në fakt ne nuk ishim në pjesën e Kapitolit, ne ishim në pjesën ku bërë i fjalimi presidentit Trump, që ishte më shumë u afër shtëpisë bashkë sa ishte afër Kapitolit. Por ne kur u afru me Kapitolit, mas si presidenti bërë i fjalimin, e pa me që fillonin pak si rumuja, dhe ne me grupin tonë që ishim, vendosëm të largohemi për aty që mos bëshim pjesë e trazirave që kishin filluar aty. Po ishte një gjohë shumë negative, një gjohë që nuk duhet të ndolte, si do mos të në Amerikë, u dukte si një gjest balkanik dhe një gjest amerikan. Zotë Kerri, me gjithë dhe gjëra që po shikojmë me sulmin në Kapitol, me sagën e gjatë të zgjedhjeve këtu në Shtetet e Bashkuara, mendoni se demokracia amerikane është e kërcënuar, sidomos me gjithë këto teori konspirative që sot përhapen shumë lehtë me anë të medjave sociale? Në një anë thamë se po, sepse kur shef akte tila që një kompani ja blokon presidenti Shtetit Bashkuar të drejtën e fjalës, është një shqetësim nga ana e demokracisë amerikane. Ajo është gjithmonë një kompani private, nuk është se qeveria ja blokoi presidentit. Po, prapë qeveria duhet të reagojë që mos ndodhin këto gjëra, sepse nëse kjo ndodh presidentit, atëherë kush jemi ne që jemi popull normal? Ndërsa sa i përket demokracisë amerikane, pra shtetërore, ligjore, nuk e shoh se do ketë një ndryshim shumë të madh, sepse shteti amerikan gjithmonë do funksionojë, sepse kemi Kongresin, kemi Senatin, kemi dy parti që mundohen ta marrin pak a shumë atë barazim. Richard Luca, i themelues i grupit bankar Bank Street në Stamford të shtetit Connecticut, është i regjistruar si republikan dhe në të kaluarën ka patur rastin të njohë personalisht si presidentin Donald Trump gjatë marrëdhënieve të biznesit me të, ashtu edhe presidentin e zgjedhur Joe Biden. Mr. Luca, we are living through a tense political situation in this country. Zoti Luka, Amerika po kalon nëpër një situatë tensionuar politike. Shumë njerëz mendojnë se sulmi i dhunshëm në Kapitol javën e kaluar ishte një shenjë se vendi ka nevojë për një proces shërimi. Sa e mundur është kjo? How possible is it? I think it's quite possible. Like the winds of change in this country have happened. Mendoj se është shumë e mundur. Vazhdimisht në këtë vend ka patur era ndryshimesh. Votuesit kësaj here u shprehen për një ndryshim në drejtimin e vendit, një ndryshim të tonit, një ndryshim në karakterin e presidentit. Madje edhe për tek kësaj, siç u pa me fitoren e dy senatorëve në shtetin Georgia, njëri prej cilëve afrikano-amerikan dhe tjetri hebre. Mendoj se mesazhi ishte shumë i qartë. Era e ndryshimit e ka lënë pas retorikën populiste që pam disa vite më parë. Por zoti Luka i mendon se situata është ende shqetësuese, kur dëgjojmë paralajmërime për kërcënime ndaj sigurisë në ditën e inaugurimit që po afron. It's still a very tense time and I think a time when është ende një kohë tensionesh kur zërat e njerëzve të arsyeshëm duhet të dëgjohen. Mendoj se mendjet inteligjente në të dy anët e spektrit politik duhet të bien dakord se ardhmja e vendit është më e mirë kur ka pajtim dhe dialog konstruktiv për zgjidhjen e problemeve, sesa grindje politike që e përçajnë vendin. Versus ideological diatribes that divide the country. Those who have concerns about what happened in November. Në mënyrë të veçantë, Partia Republikane ka qenë kohët e fundit mjaft në qendër të debateve. Për mbështetës të zotit Trump, si Marco Kepi, e ardhme e partisë është ende e panjohur. Zoti Kepi, ju jeni republikan vetë, po si e shikoni ju të ardhme e partisë republikane, cila lëkundet mes besnikërisë ndaj zotit Trump nga një anë dhe këthimin në statusin e më parshëm, largë influencave të liderve politikë? Po, si asë njëherë më parë, nuk e shofë se ky kandidat ose ky president që ne kishim që ishte antar i Partisë Republikane nuk do jetë si ato tjerë që thjesht ka kryer mandatin dhe do zhduket. Pra ky nuk ka pas thjesht votues, por ka pas një bazë që kanë mbështet, një grup personash që vërtet besojnë te ky, më shumë se sa besojnë te partia. Dhe unë mendoj se mënyra si do sjellë Partia Republikane me presidentin Trump do të diftoj të ardhmen e kësaj partie, se nëse ato do jetë negativ kundër presidentit Trump, ky e ka fuqin që mbrenda Partisë Republikane, pra sidomos në primaries, që të bëjë ndryshimin se cili kandidat mund fitojë. Në komunitetin shqiptar-amerikan, pasionet politike nuk mungojnë.
Richard Lukaj beson se politikisht ky është një komunitet si gjithë të tjerët, i integruar thellë në jetën e vendit, por me tiparet e veta sa i përket prirjeve politike. Look, I think the Albanian American community is really no different than Mendoj se komuniteti shqiptar amerikan nuk është ndryshe nga pjesa tjetër e vendit. Shumica e shqiptarëve që emigruan në SBA erdhën këtu me një preferencë për të djathën, siç ishte familja ime dhe të tjerë që ikën nga regjime socialiste dhe komuniste. Por është interesant se me kalimin e kohës përvoja amerikane bëri që preferencat e tyre partijake të balancoheshin, duke arritur gati 50 me 50%. Ashtu siç ka ndodhur edhe me pjesën më të madhe të vendit, komuniteti ynë ka lëvizur nga njëra anë e spektrit tek tjetra, në varësi të çështjes që ka patur përparësi për komunitetin tonë, siç ka qenë konflikti në Kosovë, kur simpatitë shkonin drejt sekretares Madeleine Albright dhe presidentit Bill Clinton. Në fillim të viteve 90, kur Shqipëria po shkëputej nga komunizmi, ishte sekretari James Baker dhe presidenti George Bush i vjetër që nxorën më në pak prirjet republikane te komuniteti shqiptar. A new transition for Albanians in Albania. Zoti Lukaj thot se jetojmë në një moment kur është e nevojshme të jemi më objektiv dhe më të peshuar se sa të veprojmë në nështytjen e emocioneve. Për zërin e Amerikës, Ilir Ekonomi, Washington.